Giro d'Italia, eventi I rëndësishëm I ciklizmit për herë të parë vjen në Shqipëri ku do të zhvillohet një garë treditore nga data 9 deri në 11 maj. Policia prezantoi planin e masave për mbarvajtjen e procesit sportiv, data e cila korrespondon dhe me ditën e zgjedhjeve parlamentare. Kreu I rrugores Altin Qato tha se aktivitetet do të shtrihen në 4 qytetet kryesore, Tiranë, Durrës, Elbasan dhe Vlorë, ku bllokimi I akseve rrugore do të ndahet respektivisht në 3 faza. Etapa e parë nis në Durrës dhe përfundon në Tiranë me 9 maj, e dyta me 10 maj zhvillohet në Tiranë, ndërsa me 11 maj ditën e zgjedhjeve, etapa e tretë zhvillohet në Vlorë. Çdo territori vendor, çdo strukturë përkatëse do të komunikim të vazhdueshëm me media dhe me qytetarët për të bërë qartë ku do jenë dhe rrugkalimet për të mos të krijuar asnjë pengesë të panevojshme për qytetarët. Numri efektiv është rreth 3500 punonjës policie bashkë me policinë bashkiake, po këto janë bashkërisht në 3 etapat, jo për secilën etapë më vete. Qato nënvizoi se eventi sportiv nuk do të penalizojë qytetarët për të ushtruar të drejtën e tyre të votimit, pasi bllokimi I rrugëve do të jetë I alternuar. Që mbasi mbaron gara, akset rrugore ku kalon intenari garës hapen, pa nuk pengojnë. Nëse mendojmë për një aks rrugor, siç marrim etapën e fundit është Vlora, për të vajtur në zonën e lumit Vlorës, mund të një pjesë e aksesueshme në lumin Vlorës, një kohë e aksesueshme nga krau I Dërmiut. Pra kemi mundësi e njëjtë gjë dhe Elbasani me Tiranën. Një moment mund të bllokohet pjesa e daljes nga Tirana drejtim të Elbasanit, pasi ka aksesueshëm krau dalin nga krau Durrësit. Pra ne kemi krijuar mundësinë që me intervashe me fashat e orareve të kufizuara, ne mund të krijojmë pak pengesa këtë momentin, por çdo qytetar ka mundësinë për të devijuar në aks tjetër për të arritur në destinacion. Për aktivitetin e ciklizmit Giro d'Italia do të angazhohen në total 3500 efektiv, të cilët do të bëjnë të mundur shoqërimin gjatë gjithë garës për pjesëmarrësit.